Ta kuptuar duhet të shtymen. A për shtyma, për të bërë adenën, për të bërë adenën, po. Shtyma e nënës fatonit për me mujt me bëdëtur. Po, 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 të kuptoj. Thanë se disa dhëna nuk përna përputhën, i përmenin dhe gishtrin, ta nuk përna përputhën, na duhet me qenë 100% sigurët. Unë e vazhdimisht isha në kontakt edhe me zyrën e Kosovës në Beograd, po edhe me disa miqë që kom ndërkomtarë, sa ma shumë kështo i informoja njerëzit krejt që ka po ndodhë në Beograd. I thash, pse nuk e kemi bo këtë kërkes me njerë në fillim? Thash, po pse kjo zvaritje kështu e pa nevojshme? Më thanë qërë, thanë, nuk po përputhën dhanët për shkak se Kufoma nuk është në gjenjet mirë. E une tash filloha me insistu pse së është Kufoma në gjenjet mirë, po nuk më dajmë përgjigjë, ati është shumë një varë hierarhie shumë e qartë në policinë sërbe. Gjithmonë për balë kisha një person i cili nuk ishte pjesëmarrës direkt i asnjë veprimi në trupin e Fatonit. Kur erdhë një përgjës, aty thash, qka ki bot? Ja, ki bo autopsin, a ki bo në farë ekspertisit armës, a ki qenë aksion, jo, asë një në për këto, thashe, qka po bisedon ti me mu? Qka keme folna? Tha, unë e flasë ato qka më japin urdhën. Në fond, dollë si procedur, unë e kisha përshtype që ata nuk e kishin fort problem apë e jep nana e Fatonit ajo pështymën, ma dje edhe formalisht tentonin me përmbyllë procesin e vetë ligjor, nëse refuzon nana, atër thënë në regull, na vaprojmë si mas procedurohet ta në ligjor, në fatin e caktum, ne shkojmë edhe varosim në Sërbi, në që shmë thënë ata vareza sociale. Ate ishin disa vareza në Sërbi, ku persona që s'kam pasardës, ose persona që nuk ju djetë identiteti, apo që ju djetë identiteti, po askush nuk interesot për ta, e kam venit saktum ku i fusin gjithë në vareza. Për shemu, ma të regoj rasin e një personit prej Afganistanit, se Serbia është rrutë kështu e trafikantëve dhe personave që i kalim për në Evropë. Tha një i Afganistanit ka vdek, tha askush s'ka arë një kohë përcaktu me ligjore me marë trupin, tha dhe na nuk kem mundësi tjetër qka me bovesh, do të me e baros. Këtu tha, na zyrtarisht e kem informu përfaqësuesin e familjes që nana do të me ardhë. Nana nuk përdo me ardhë në Serbi, na nuk kem zgjedhje tjetër, përveç se me vazhdu matutje me procedura dhe në fund. Dështa me leju asesin këtë formë, tentova me gjithë një formë, me kry këtë punë, me bashkunu me ta me kry, edhe sot me nxëz e kom që nanën, ekipi i Ministrisë Punët Mreshme, ishin teknikë ata medicinal, i amore në strishon, e realizova këtë operacion. Tash, si ma spjegimit të me, po dhe ekspertave që i bisedova në Prishtinë, dikun 2-3 ditë strishoja e nanës, duhet me nejtë në reagensa për me mujt me u identifiku. Në presë që derit premëtën bët identifikimi dhe pastaj past honës nëse shkon gjdo gjës si pas ligjit e nuk ndërhyn politika e lartë, atër shumë shpejt ishdash me u këthuj trupi Fatonit. Avokat, kjo procedurë kjo procedurë do bëtë në Kosova, po do të shkojnë në Serbi. Kjo tamponi me përshkimë. Kjo procedur, kretë Sërbi. Kretë Sërbia e zhvillon këtë procedurën e pështymës. Kretë Sërbia ta nuk kanë leju me tanët me kry. Na, pastaj, kure marim trupin, une sot veshëm kanë kontaktu prokuroria, ata jënë të interesu me njësë si të vjenë trupin në Kosovë, me fillu ekspertizën dhe pala kosovare, edhe me i vërtetu, me i konstatu edhe rethanat edhe kohën e vdekjes. Pra, nëna e Fatonit Arisit ka ustuar, për të kuptuar e se pat një shputje, për ka ustuar drejt, apo është marë, kanë ardhë dhe kanë marë në banes, shtymon, pra për të kuptuar këtë avokat? Jaja, unë e kom shku, sot kemi uftu bashkë dhe një vend caktuar, nuk mund t'i zbuloj gjitha rethanat edhe 2-3 ditë, dhe sa të përfundon komplet kjoj procesi, pastaj do t'i tregoj. Këtë mirën, po e kom bo një plan si ta realizoj, përshka këse nana e Fatonit në asnë një nuk ka dasht me shku në Sërbi, se familia e tyre friksoj mos po arestohet, apo po ndodhë diqka, po une e realizova sot këtë mision, u morë strishëja, ajo procedura ligjore u përmbyllë e tyre dhe tash, pala sërbë nuk ka më asë një arsye me zvarit këtë proces dhe duhet me këthy sa ma shpet trupin e Fatonit. Avokat, doja dy pyetje, sepse besoj e keni parë dhe ju gjithë debatin e madhë që bë, është vrarë, nuk është vrarë,
nuk e di pse lindi gjithë ai debat. Jo është vrarë apo nuk është vrarë Fatoni? Nëse mund të ma shpjegoni ju. Po, po ju tregoj debates nalën kur unë e kam marrë një mision konkret, duhet kry punë konkrete dhe me ju thonë drejtën nuk i kom përcjell fare këto debate, është vra, s'është vra. Një sen që është indikative shumë, sot kom bisedu në mëngjes me nane Fatoni, tha nuk ka ndodhë kur Fatoni ka qko gjatë, mos me u lajmru, ose mos me ma dërgu një mesaj, qofë për mes dikujta, apo qfar do forme tjetër, kështu që potencialisht Fatoni është i vrarë. Mënyra se si është vrarë dhe koha kur është vrarë, tash mbetet me u konstatu prej ekspertëve tanë kur e bi trupin në Kosovë. E kuptoj, pra avokat, në rasin më të mirë, nga java tjetër mund të vi trupi në Kosovë, apo jo, nëse gjithë shka shkon si pas ligjit dhe pa ndërhyrë politika? Nëse shkon si pas ligjit, nuk ish dash me u vonu, po këtu tash është e përfshime politika lartë dhe asgjë nuk mundëm të thajmë kështu me precizitet. Si do qoftë, une nuk besoj tash në këtë fazë më që i duhet dikujt trupi. Përvesh nëse ka një agent shumë të madhe se nuk ka më arsyme me nalë. Une kom pa më fillim që ka pas një tendencë pak më zvarit, se sa ma shumë zvaritet procedura dhe të këthimit ku fomës, gjasat jënë matë vogla me u zvullu në Kosovë që ka ndodhë, se nëse filon trupi me u dekompozuë, nëse ka qenë prej filimit i dëmtum shumë prej plumbave. Një trupi dëmtum prej plumbave dekompozohet ma shpet. E sa ma shumë ka dekompozim, ma shumë ki gjasat jënë shumë matë vogla ti me zvullu saksisht që ka ndodhë. Ekspertët atatë më thënë që sa do që është i dekompozum, na e konstatojma është Fatonia jo, përmes DNK-s nanës, përmes pështymes, materiali genetik që e ka nana. Po, sa ma shumë ko kalon me pak e mundësi me zvullu si ka vdekë dhe kohën e sakë. Për ndryshe, the na kem zvullu eshna dhe para 25 viteve që jem vra në Kosovë, e kem zvullu që ky është djali i kësaj. Po, si o vratha, nuk mundëm me zbulu edhe kohën e sakë. Avokat, pradë... Kufomen që e bim, 100% kanë me vërtetu ekspertat tanë, a është Fatoni apo jo, dhe gjitha dilemat mbyllon. Avokat, më thadë, mos gaboj që nuk ju lejuan të ashinit Kufomen, apo jo?